kemi një shkollë fantastike të pikturimit, edhe pse post Bizantin. Ato janë të shenjta. U pikturuan nga njeriu për Zotin e tij. Ato tregojnë botën e tyre të largët, paralel me tonën. Po spati zezë nuk ka të bardh. Gjithçka është kimi. Për mua ikonografia është puna shallë. Shallë. Ke një kuadrat, ka 64 kuti, dhe ti s'duhet dalësh kur jashtë kuadratit, por kombinimet si kanë dalë akoma fundit mund. Këtë është tonë artisti, që ose je brënda kuadratit. Të më thonë është një botë e pa fund më, mund të luar së më duash. Pa fund, po. Ikona është urë për të kaluar ty tek Zoti. Arti i pikturimit të ikonave, si pas dorës së Bledar Gramos. Ikonat, shumë, kanë ikonikim njëra tjetër, kanë njëra aki dhe në pozicionin, nuk mund të vësh një ikon para nëse ikona tjetër shfaq një shenjtor më të lartë një reagim e të shenjtë. E shtun, ora 18 me shkurtë shqip në MCN TV.